Në fakt nuk bëhet fjalë vetëm për bisedime për qështje e emrit, është një pako prej 7 pikave të cilët negociohen, përfshiktu edhe qështjet që kanë bëjnë me identitetit, por edhe me qështjen e përfshirjes dhe përdorimit të, të emrit, dhe tani po bisedohet për gjithë këto pikat. Propozimet e Zotit Nimitës është që të ketë një, një shtes geografike në emrin e Macedonisë. Ta por natyrisht edhe ku do të përdoret, në qëfar nivelesh do përdoret, do përdoret më rënda në vend, vetëm në raportet bilaterale, apo vetëm në organizatët ndërkomtare. ndërkomtare.